Unë jam Flamur Shala, e kem ditën e mërkurë, 13/8/2021, jem të detyre nëmër 5. E kem një person i cilë leviz... Këto të këto prej... E ko këtu një distancë prej 1300 metra. Apo e shkrum këtu në fund, 1300 metra. Këtu është metra 0 dhe këtu në fund të kemi metrë 1300. Dhe zakonisht për këtë distancë që duhen 15 minuta. 15 minuta. Dhe një ditë këtu pas 260 metrave, kthej etapet në fillim, dhe të leviz, një, thejet D. Pushon këtu një minut. Një minut. Dhe tani nisit për sëri. Dhe pyetja është tani se me cilën shpejtësi duhet tani duhet tani me lëviz për me mëri si zakonisht për 5 minuta të 1300 metra. Me tjera fjallë. 1300 metra lëviz për 5 minuta. Nimi e treqen, pjesë të për 15. Këtu janë 86 apo, dhe të kërkohet zgjidhja me në kilometra në orë. Ne e dim që 1300 metra lëviz për 5 minuta. Ne e dim që 1 orë i ka 60 minuta. E pra 1 minut 1 orë pjesë për 60 është 1 minut. 1300 metra barazi 15 minuta po një orë pjesë të për 60. Që i bjen 15 pjesë të për 60, është 0.25 orë. Dhe 1300 metra janë 1.3 kilometra. 1 kilometrë është barazi me 1000 metra, e pra 1 metrë është barazi 1 kilometrë pjesë të për 1000. Që bjen 1.3 kilometra. I multiplikojmë të dyondë me 4 dhe kjo rezultan në 1.3 herë 4 në 4 pas 5.2 kilometra për një orë. Dhe të 5.2 km për një orë, pjestu për orë, në të dy antë, kemë këtu 5.2 km për një orë. Pra, kemë këtu një lëvizje për 5.2 km në orë. Zakonisht. 5.2 km për orë. Tani, sot lëviz 260 metra. Ka lëviz sot. Dhe kthehet edhe herë me të njëjtën shpejtësi. Do të thonë 260 plus 260 janë 450 metra. Këto 550 metra ka lëviz me 5.2 km për orë.
Ne problem e kemi këto. 520 metra në barazit 0.52 kilometra. Do të thotë 1 metër është barazit me 1 kilometër pjesëtu për 1000. Dhe dim 5.2 kilometër për 1 orë. E pra, zavendësojmë këtu. Pjesëtu për 5.2 kemi kilometër barazit 1 orë pjesëtu për 5.2. Dhe kjo rezulton në 0.52 herë 1 orë pjesëtu për 5.2 dhe kjo është 0.52 pjesëtu për 5.2 është 0.1 orë. Dhe të thëtë kanë shku diri tani 0.1 orë, sa janë këtu? 1 orë është 60 minuta. E shumë 0.1 herë 60 minuta dhe këtu e në 6 minuta. Dhe të të ka levic 3 minuta në drejtim, dhe të të ka levic 3 minuta, është këthy 3 minuta, e në 6 minuta. Ka prit 1 minut, 7 minuta. Tani, 15 minus 7 minuta, minus 7 minuta, ka vetëm edhe 8 minuta ko. Dhe duhet me leviz 1300 metra për 8 minuta. Me cilën shpejtësi bjen me leviz tani, kem 1300 metra për 8 minuta. Edhe shkojmë e zavendësojmë. E dim që 1300 metra në 1.3 kilometra për 8 minuta, e dim që 1 orë është barë dhe me 60 minuta, pjesëtu për 60, e kem këto orën pjesëtu për 60, barë dhe 1 minutë, 1.3 kilometra, barazi me 8 orë pjesëtu për 60, 8 pjesëtu për 60 është 0.133, dhe të tëtë 1.3 kilometra pjesëtu për 0.133 orë, 1.3 pjesëtu për 0.133, është dikon 9.75 kilometra për orë. Me këtë shpejtësi duhet me lëviz. Thotë me një shpejtësi prej 9.75 kilometra në orë. Mirë.